Ky segment u mundësua pjesërisht nga Sani Shores Travel. Për bileta ajrore drejt vendlindjes dhe çdo drejtim tjetër, telefononi Sami Ademin. Të nderuar teleshikues të pasqyrës shqiptare, bashkëqytetar kudo që na ndiqni, ju uroj mirësardhje në emisionin tonë të 441. Të shtunën e kaluar ishim me shqiptarëve të Hamiltonit në festën e organizuar me rastin e 3 vjetorit të Pavarësisë së Kosovës. Ishin të pranishëm rreth 500 bashkëqytetar, kryesisht me origjinë nga Kosova. Programi të larmishëm të mbrëmjes i paraprin përshëndetjet e rastit të konsulit të nderit të Shqipërisë për Toronton Zotit Gens Tirana, e zonjës Ruki Kondaj, kryetare e shoqatës së Torontos, Zotit Naser Berisha, kryetari i shoqatës Iliria të Londonit. Me vëmendje të veçantë, u ndoq fjalimi i kryetarit të përkohshëm të degës së sapo krijuar të shoqatës së bashkësisë shqiptaro-kanadeze për Hamiltonin, Zotit Shani Pnishi, si dhe një blok me recitime vjershash patriotike të fëmijëve shqiptar. Në segmentin e dytë të dashur teleshikues, do të ndiqni bisedën që Zoti Lena zhvilloi me Zotin Shani Pnishi. Quhem Shani Pnishi, sapo kemi themeluar shoqatën e bashkisë shqiptaro-kanadeze të Hamiltonit dhe jam zgjedhur me vota demokratike, kryetar i përkohshëm i kryesisë përkohshme të shoqatës, deri në kuvendin e parë të përgjithshëm të saj. Para se t'ju pyes në lidhje me programin e kësaj shoqate, objektivat e saj, do të desha të di nga ju diçka më shumë në lidhje me përbërjen e shqiptarëve që jetojnë në Hamilton edhe në zonën përreth. Nga janë dhe kur kanë ardhur? Shumica e shqiptarëve në Hamilton janë nga Kosova, po gjithsesi ka një numër shumë të madh të shqiptarëve që vijnë nga Shqipëria, të shqiptarëve që vijnë nga Maqedonia, të shqiptarëve që vijnë nga Malezi, nga Lugina e Preshevës dhe sigurisht mund të ketë edhe nga Çamria, po që personalisht nuk njohën ndonjë. Kjo shoqatë e përsa krijuar synon të bashkojë të gjitha grupe apo përqendrohet kryesisht te shqiptarët e Kosovës? Absolutisht do të bashkojë të gjithë shqiptarët
pa marë parasysh nga vinë ata, edhe pse sonte ka rastisur që ju t'jeni në festën e përvjetorit të tretë të pavarësisë të Kosovës, por shoqata e bashkisë shqiptaro-kanadeze e Hamiltonit, ashtu si bashkon shqiptarët shoqata e bashkisë shqiptaro-kanadeze e Torontos, do të bashkojë të gjithë shqiptarët pa dallim feje dhe pa dallim rajoni. Dëshirat e shqiptarëve janë gjithmonë të mira, janë të sinqerta, por shpeshherë mbeten të papërmbushura. Si do të arrini ju që ti afroni shqiptarët dhe masi ti afronin, ti ofroni diçka? Pra vim të pyetja në lidhje me objektivat dhe programin e kësaj shoqare. I keni gjërat e qarta? Ne do të marrim disa motive të shoqatave të tjera këtu në Kanada. E kemi shoqatën qendër në Toronto dhe kemi konsultuar edhe shoqatën e Londonit, shoqatën shqiptaro-kanadeze ILIR atje. Programi ynë do të ketë karakter organizativ këtu brenda komunitetit, por do të ketë edhe karakter kulturor, karakter kombëtar dhe karakter bëmirës, por të cilat shpresojmë që ti plotësojmë me kohën, sepse ende nuk është përpiluar programi i përgjithshëm, domethënë 2 vjeçar i shoqatës. Programi do të përpilohet në kuvendin e parë zgjedhor që do të mbahet brenda një muaji. Në lidhje me programin edhe objektivat e kësaj shoqate, mendoni se do t'i arrini këto nëpërmjet antarësisë, pra duke ju drejtuar masës së gjerë të njerëzve, të shqiptarëve që jetojnë në Hamilton, apo duke kërkuar ndihmën dhe bashkëpunimin e bizneseve? Sigurisht se këtu ka dy karaktere, dhe më thënë tek shqiptaro-kanadezit që jetojnë në Hamilton dhe gjithashtu edhe tek bizneset. Por tek bizneset që ndërën punë e pak më ndryshe për arsye se ne ende nuk e kemi, dhe më thënë, karakterin bëmirës, që duhet të konkurojnë për një regull të tilë që qërit i nëmbër, por me gjitha të shqiptarët e Hamiltonit janë të interesuar që t'jenë bashkë, dhe për 3 muaj kemi arritur që ta kalojmë numrin 200 të antarësisë. Të gjithë kanë paguar me rregull dhe deri më tani kanë paguar mbi 50 familje, domethënë që ka kaluar numrin 200 dhe pritet që shpejt, domethënë sonte, të ketë dikun rreth 20 antarësime të mundshme të reja. Ju dëgjova pak më parë që folët në lidhje me historinë e Kosovës. Vlerësuat dy figurat e shquara të Kosovës, presidentin Ibrahim Rugova dhe figurën emblematike Adem Jashar. Çfarë vini re ju ke këto dy figura? Domethënë këto janë dy figura në pamje të parë shumë të ndryshme. Njëra është një figurë politike, e një politikani të urtë, paqësor, dhe tjetra e një luftëtari, një luftëtari të paepur që çon deri në vetmohim jetën e tij dhe familjen e tij. Çfarë i bashkon këto dy figura? Nuk e kam zakon të citoj vetveten, por me gjithë dhe të këto dy figura shoh ndryshimin që ka ndodhur në politikën balkanike. Do më thënë, tek presidenti historik Ibrahim Rugova shoh një frym të re të paqës në Balkan, e cila nuk kishtë ndodhur ndo njëherë më parë, edhe tek figura e komandantit legendar Adem Jashari shoh një rion simbol të ruajtjes së pragut të shtëpisë. Dhe më thënë, të këto dy figura mund të bashkohen të gjithë shqiptarët të Kosovës, por edhe të gjithë shqiptarët ku të qenë. Ju si kryetar i përkoshëm, pavarësisht nga fakti jeni apo jo i përkoshëm ose i përheshëm, por jo më shumë si kryetar, më tepër si qytetar, tashmë qytetar i Kanadas, por edhe qytetar i Kosovës besoj. Si i vlerësoni zhvillimet politike dhe shoqërore të kohëve të fundit në Kosovë? Ne zakonisht ne emigrantët e shikojmë ato me një sy kritik, po me gjithë atë ka pas një, brenda këtyre 3 viteve, ka pas një arritje bukur të madhe në ndërkombëtarizimin e njohjeve të çështës së Kosovës. Deri më tani janë arritur mbi 70 njohje që janë si rezultat i përpjekjeve të politikës së përgjithshme kosovare. Zhvillimet e fundit në Kosovë janë ndoshta model i zhvillimeve të fundit që ka ndodhur në Shqipëri përgjatë viteve 90 dhe përgjatë viteve që po jetojmë ende, po megjithatë nuk duhet shikuar nga ky prizëm sepse ekzistojnë edhe inate politike, edhe
konkurenca gjithmonë për pushtet gjithmonë e bën veten, po megjithatë mendoj se me gjithë përplasjet që mund t'i shohim në parlamentin e Shqipërisë, në kuvendin e Kosovës, ne shqiptarët nuk e kemi humbur përkrahin e Bruxellit dhe Washingtonit. Nuk e di në cilin grup bëni pjesë ju, në grupin e tyre njerëzve që shqiptarët e Kosovës i quani siç janë quajtur gjithmonë, pra shqiptarët e Kosovës apo kosovarë. Absolutisht, un jam shqiptar. Por ekziston një term teknik tek analistët politik që analizojnë zhvillimin e kombeve, sepse ata barazojnë kombin me shtetin. Po është tjetër ajo që lexohet sot në media dhe tjetër ajo që kemi ne këtu. Ajo që kemi ne kosovarët në zemër është se ne jemi shqiptarë, po me gjithë atë pranojmë edhe pasaportin e Republikës e Kosovës. Gacmova këtë pikë sepse kur thuhet kosovar, mund thuhet edhe serbi Kosovës, mund thuhet edhe romi Kosovës, mund thuhet edhe turki Kosovës. Pra shtetas të këtij vendi të Kosovës, pra janë edhe ata. Pra duhet bërë një dallim, mendoj unë. Absolutisht, ka një dallim, po ky mund të quhet dallim etnik, ndërsa e thash edhe më herët se termi kombëtar është term teknik që i dallon shqiptarët dhe kosovarët, po megjithatë ne jemi të gjithë shqiptarë. Unë ju falenderoj shumë për minutat që na kushtuat, ju përgëzoj dhe për organizimin e mrekullueshëm, sidomos pjesën e recitimeve të fëmijëve, dhe shpresoj të takohemi në raste të tjera. Sigurisht, faleminderit Pasqyrës Shqiptare që keni gjetur ku të vini dhe keni kaluar kufinin e Toronto centrizmit, sepse jeni përqendruar shumë në Toronto, andaj ju mirpresim sa herë që të doni në të Hamilton, sepse ka ngjarje shumë të rëndësishme dhe ka njerëz shumë të rëndësishëm që mund të japin kontributin e tyre në Pasqyrën Shqiptare. Faleminderit zotëri. Sa herë që do të kemi ftesa nga shoqata e Pasqyrës Shqiptare kanadeze me qendrën në Hamilton, Pasqyra Shqiptare do të jetë pranishme. Faleminderit. Do të ftojmë edhe herë të tjera. Faleminderit.